Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Diellon Rrodhani. Sot kemi për të mësuar një njësi të re mësimore në lëndën shoqëria dhe mjedisi, e cila titullohet Personalitetet e shquara të vendit tim. Këtë njësi e gjeni në libër në faqe 110. Siç po e shehni, janë të vendosura disa fotografi. Shtrohet pyetja. Kë po e shehni në këto fotografi? Sigurisht, shumica nga jo e dini. Pra, në fotografinë e parë, po e shohim Adem Jasharin. Në fotografinë e dytë, po e shohim Nënë Terezën. Dhe në fotografinë e tretë, po e shohim Skënderbeun. Njerëzit bëhen të njohur për shumë arsye. Disa janë të njohur për talentet dhe arritjet e tyre. Të tjerët janë të njohur si udhëheqës, shkencëtarë dhe zbulues. Disa njerëz janë të njohur për punën e tyre në kujdes të tjerëve. Vendi ynë ka pasur dhe ka njerëz që kanë kontribuar jo vetëm për vendin e popullin e tyre, por edhe për popuj e vendet të tjera. Kështu, në njerëzit e të kaluarës, ne kemi si hero kombëtar Gjergj Kastriotin Skënderbeun. Dhe në njerëzit e kohës më të re, kemi Gonxhe Bojagjiun, e njohur ndryshe nga gjithë bota si Nëna Tereza. Po ashtu, një personalitet tjetër i njohur është edhe Ismail Kadare, i cili është shkrimtar. Është edhe Bekim Fehmiu, i cili është artist shqiptar me famë botërore. Po ashtu kemi edhe Luan Krasniqin, i cili është i njohur në boks, Majlinda Kelmendi në judo, Rita Ora në muzikë, e të tjera. Po e shohim në fotografi Adem Jasharin. Adem Jashari ishte një nga arkitektët kryesorë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, duke qenë gjithashtu edhe kryekomandanti i saj. Adem Jashari dhe sakrifica e tij heroike u bë simbol i pavarësisë për shqiptarët e Kosovës dhe për shqiptarët kudo që janë. Kështu, shumë njerëz veshën bluza me fotografinë e tij pasi Kosova shpalli pavarësinë e saj më 17 shkurt të vitit 2008. Mbishkrimi në bluza ishte Bac u kry, si realizim i qëllimit të gjithë jetës dhe veprimtarisë së Adem Jasharit. Në fotografinë tjetër, po e shohim Anjezë Gonxhe Bojagjiun, apo, si që njohim ne, Nënën Tereza. Nëna Tereza ishte fituese e çmimit Nobel për paqe. Ajo ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm sa i përket bamirësisë dhe humanizmit, dhe disa nga thënjet e saj frymëzuese, të cilat njihen në të gjithë botën, janë: të duash do të thotë të bësh gjëra të vogla me dashuri të madhe. Fjalët e mira mund të jenë të shkurtra dhe të lehta për të thënë, por jehona e tyre është vërtetë e pafund. Nëse i gjykoni njerëzit, nuk keni kohë t'i doni ata. Folu butësisht njerëzve. Tregoje mirësinë në fytyrë, në sy, në buzëqeshjen tënde. Gjithë një të kesh buzëqeshje gazmore. Jep, jo vetëm kujdesin, por edhe zemrën. Nëna Tereza ka qenë mjaft bujare, humane e zemërgjere. Dhe këto janë karakteristikat që do t'a bëjnë të jetojë përgjithmonë në zemrat e gjithë njerëzve, e sidomos në zemrat e shqiptarëve. Ajo ishte një nënë kujdestare e 7500 fëmijëve në 60 shkolla. Ishte nënë që mjekonte shumë të sëmurë,
kujdesoj për pleq të braktisur e të lënë rrugëve në 20 shtëpi pleq. Po ashtu kishte birësuar edhe shumë fëmijë. Ajo kishte edhe një adresë të saktë, ku shtëpina e nënës Tereze e kanë vizituar shumë personalitete të njohura si mbretëresha e Britanisë, ish presidentët e shteteve të bashkuara, princeshë Diana, e shumë të tjere. Nënë Tereza nuk qendo një përëndeshë, dhe me të mund të fliste gjdo njeri. Në këtë fotografi, pra po e shohim Gjergj Kastriotin, të njohur si Skënderbeu. Ai ishte një fisnik dhe udhëheqës ushtarak shqiptar. Skënderbeu u shndrua në simbol të luftës për liri e pavarësi. Ai mbeti një figurë e dashur për shqiptarët edhe pas vdekjes së tij. Dhe gëzonte dashurinë nga bashkëkombasit e vet. Figura e tij mbeti e gjallë në ndërgjegjen e popullit shqiptar, si kujtim i asaj lufte që habiti botën me fitoret e saj legjendare, dhe u bë krenaria për të kaluarën. Kujtimi i ti mbeti gjithnjë i gjallë në përkëngë, gojdhëna e tregime të shumta, që i dhan ati tiparët e një figure legjendare. Në këtë fotografi pra po e shohim shkrimtarin e njohur Ismail Kadare. Ismail Kadare është shkrimtari shqiptar më i njohur në botë, i cilësuar si një prej shkrimtarëve dhe intelektualëve më të shquar europian të shekullit të 20. Ai ka marrur shumë çmime letrare të rëndësishme në botë. Po ashtu, Ismail Kadare gëzon edhe titullin Nderi i Kombit. Ndërsa, disa nga veprat më të shquara të ti janë Generali i ushtrisë së vdekur, Kështjela, Prilli i thyer, Pallati i ëndrave, Darka e gabuar. Dhe në këtë fotografi, po e shohim Naim Frashërin. Sigurisht të gjithë nga ju keni dëgjuar për Naim Frashëri. Pra, figura qëndrore e letërsisë shqiptare të rilindjes. Ai që u bë shprehës i aspiratave të popullit për liri e përparim. Si poet i madh i Kombit, është Naim Frashëri. Bilbili i gjuhës shqipe. Naim Frashëri ishte poeti më i madh i rilindjes kombëtare shqiptare. Ishte advetar, mendimtar dhe veprimtar i shquar i arsimit e i kulturës shqiptare. Ai bën të thirje për miqësime fqinjët në kushtet e respektit reciprok. Shpalte dashurinë në gjithë popujt e racat. Ndikimi i Naim Frashërit ishte i madh. Dhe sot, emrin e ti e mbajnë shumë shkolla dhe institucione të ndryshme. Veprat e ti letrare ishin Bagëti e bujqësia, Histori e përgjithshme, Lulet e verës, e të tjera. Naim Frashëri vuri themelet e letërsisë kombëtare shqiptare dhe vepra e ti shënoi lindjen e një letërsie të re me vlera të vërteta artistike. Disa nga shkrimtarët të tjerë më të njohur ishin Gjergj Fishta, Fan Noli, Same Frashëri, Migjeni, Faik Konica, Alepo Drimja, e të tjerë. Të gjithë këta shkrimtarë dhe figura dhanë një kontribut të madh në historinë e letërsisë shqiptare, si dhe patën një ndikim të madhë në shoqërinë tonë nga të gjitha fushat. Dëtyr për ju. Për dëtyr shtëpije, keni të hulumtoni për jetën e ndonjë personi të shquar të vendit tonë nga e kaluara
dhe të plotësoni ushtrimin e tretë në libër, faqe 111. Punë të mbarë dhe miropafshim në orën e ardhshme.